Shiko, propozimet që bën zotëria nuk janë për herë të parë. Nuk e di sa vite kam që i gjoj. Të njëjtat propozime. Siç i gjoj unë, i gjojnë dhe ministrat respektiv. I treti në radhë, e dyta edhe zotëria që është tani. I keni dëgjuar edhe ju në samitin e Cërrikut. Problemi është që koha hikën. Dhe koha për ta është një lopë që kalon moshën, nuk prodhon më aq sa që prodhonte në fillim, një lopë që smuret dhe praktikisht bie nga prodhimi, një fermë që digjet, një fermë që përmbytet e kështu me radhë, apo një sipërfaqe e madhe toke që prodhon ushqim që s'është më, që nuk prodhon më. Të gjitha propozimet që bëri këtu zotëria, apo që i ka bërë kohë pas kohe si grup prodhuesish plektoral, nuk kanë kosto për buxhetin e shtetit. Janë rregullime. Janë rregullime në atë që ne kemi sot pa shtuar asnjë lek kosto mbi buxhetin e shtetit. Kjo historia që ministrit thonë do ta bëjmë kështu siç themi ne, dhe ju jeni të detyruar të bëni këtë që themi ne, ka sjell në këtë gjendje. Ka sjell në këtë gjendje. Tani unë e kuptoj, do bëj një takim të dytë të tretë me ministrin e bujqësisë, ku diun, po ministri i bujqësisë aktuali ishte në Cërrik, i dëgjoj para 5 muajsh, 6 muajsh. Ka 2 muaj në detyrë, po mund të reflektonte në një gjë me këtë ligjin që na erdhi përpara, po ministri i bujqësisë tha që jam i kënaqur me skemën e kompensimit të fermerëve. Ministri i financave, që ishte edhe ministër financash në samitin e Cërrikut, i ka dëgjuar këto problematika. Tani të bësh gjën më të thjesht, natyrisht edhe vlen më. Gjëja më e thjeshtë ajo ishte që dil nga samiti i Cërrikut edhe nxirr policinë në rrugë. Po kjo nuk është gjëja. Nuk është gjëja që zgjidh problematikën që kanë në prodhim. Dhe e dyta gjë që kam, tani, nga përfaqësuesi i dhomës së tregtisë tek zotrin ka diferenca të mëdha. Përfaqësuesi i dhomës tregtisë, se unë e kuptoj pse s'kan ardhur ata të përpunimit qumshit sot. E kam shumë qartë se s'kan ardhur. Dhe siç koordinojnë çmimin ata, koordinojnë edhe sjelljen në raport me institucionet. Po tani zotria tha, lënda e parë që vjen nga importi duhet çliruar nga TVSH-ja, tha këtu. Po lënda e parë çliruar nga TVSH-ja është grop për secilin prej tyre që prodhon. Prandaj e gjem esens atë që propozoi zotëria Xhena. Ne të bëjmë pyetje për të sqaruar dhe për të pasur të qartë gjën. Nga fillimi deri në fund, nga njëri i ftuar këtu tek i ftuari tjetër, sepse me thënë drejtën ne duhet zgjedhim se kë interesin e kujt duhet të mbrojmë në këtë rast, atij që importon apo atij që prodhon brenda vendit. Se ky është elementi. Faleminderit. Zënë kryetare, më bëri shumë përshtypje skema që blektorët duhet të bëjnë kooperativa. Pra? Po mirë, disa si kanë bërë, pra. Po them, po janë të detyruar t'i bëjnë. Atëre tani kur ata dy zotrin kanë nga 400-500.000 euro secili në vetë. Tani mundet ta dini se ku është një kooperativë, se do ikim me shumë qejf të shkoj ta shoh. Tani bashkimi për përfituar lek në letra. E bie fiktiv. Për përfituar lek në letra nuk është kooperativë. Është bashkim për përfituar lek. Është fiktivitet letrash. Por më bëri po ashtu përshtypje edhe rasti në Bavari për 9 lop. Tani pse në Bavari nuk kërkohet kooperativ për të marrë subvencione dhe për të kualifikuar si në dhënje fature, si në kompensim për naftën, në gjithë ndihmat që e Bashkimi Evropian, ndërkohë në Shqipëri na u dashka me bë kooperativ në letra për të përfituar. Pra, si? Duhen 10, pra. Po dakor, po çështja e kooperativës, pra, jo po ndotja e Zotit edhe që u përmendën. Dakor, duhet të shohim praktikat se si Bashkimi Evropian i aplikon këto. Jo ne të shpikim nga fillimi, sidomos fjalën kooperativ që është diçka shumë e errët për që i dridhet mishi blektorëve e fermerëve shqiptar kur dëgjojmë fjalën kooperativ. Se nga fshati vim, edhe dim se ç'a ndodhi me kooperativat e larg qoftit. Faleminderit. Neve nuk e di në kemi marrë material me shkrim, keni bërë vetëm kërkesën për takim, po s'keni sjellë material me shkrim, që kështu nëse keni gjëra të shkruara, ju lutem depozitojeni këtu në sekretarinë e kuvendit,
te komisioni dhe ne mund t'i konsiderojmë në takimet me ministrit përkatëse. Faleminderit. Faleminderit juve. Atëherë faleminderit që keni thirrur në këtë mëngjes dhe sindikatën e fermerëve. Unë jam i thirrur nga drejtuesi aktuali i sindikatës që të paraqes përpara jush disa opinione të kësaj sindikate në lidhje me projekt ligjin për kompensimin 10% të fermerëve me normë fikse. Në parim, sindikata mendon që është i mirë pritur ky projekt ligj, ky vendim i qeverisë, por mendojmë se ka defekte që krijojnë pabarazi dhe përjashtime. Ne do pasqyrojmë këto defekte dhe kemi edhe propozimet tona që ju si komision me amendime të vogla mund t'i rregulloni dhe ta bëni efektiv këtë vendim të qeverisë. Ky projekt ligj përjashton nga kompensimi të gjithë ata fermerë që shesin produktet e tyre te subjektet tatimore që nuk janë subjekte të tatimit me vlerën e shtuar. Eksplicite në projekt ligj shkruhet që autofaturën duhet ta lëshojë një subjekt tregtar që është subjekt i tatimit me vlerën e shtuar. Unë në bazë statistikave ju garantoj që 30 deri në 40% e fermerëve tregtojnë apo shesin tek subjektet të biznesit vogël, që janë subjekte tatimore, kanë këtë objekt veprimtarie, por nuk janë subjekte të TVSH-s. Edhe ata emitojnë autofaturë, por nuk janë subjekte të TVSH-s. Kështu si është projekt ligji përjashton, kjo do të thotë që përjashton 30 deri në 40% të fashës së fermerëve që u takon dhe duhet ta marrin këtë kompensim. Në rast se shtohet një fjali në nenin përkatës që subjektet përveç subjekteve tatimor, subjektet të TVSH-s, edhe subjektet tatimore të biznesit vogël. Edhe është e mbyllur kjo hapësirë dhe shmanget ky përjashtim i një shtresë të konsideruar fermerësh. Në relacionin e projekt ligjit, po të kjo pikë, sensi që vendet e Bashkimit Evropian bëjnë këtë skemë speciale me normë kompensimi fikse, është për të përfshirë fermerët e vegjël që nuk janë subjekte të TVSH-s. Pra, sensi i kësaj skeme me normë fikse në Bashkimin Evropian është përfshirja dhe jo përjashtimi i fermerëve. Kështu që nuk duhet kemi përjashtim edhe këtu tek ne, me që po jemi në zbatim të kësaj skeme të Bashkimit Evropian. Ky projekt ligj përjashton nga kompensimi grupin prodhues bujqësor, subjektet tatimore të TVSH-s, sepse kalojnë xhiron 10 milion lek në vit të reja. Atëherë, termi më adekuat do të ishte prodhues bujqësor. Prodhues bujqësor i kemi në disa forma organizimi. Kemi prodhues bujqësor fermerë të vegjël që nuk kanë nip fermeri dhe këto nuk përfitojnë sepse nuk kanë nip dhe deri këtu jemi në rregull sepse duhet pajisim në nip formalizohen që të përfitojnë. Kemi fermerë që janë pajisur me nip dhe janë target i këtij projekt ligji, përfitojnë këtë komisim. Mirë po, kemi formë më të mirë të organizimit të fermave bujqësore, që në atje duhet t'i çojmë të gjithë, që janë subjekte tatimor të regjistruar në tatim i vlerën e shtuar, sepse prodhojnë mbi 100 milion produkte bujqësore në vit. Këta lëshojnë vetë faturën me TVSH kur shesin produktin dhe nuk autofaturohen nga blerësit e tyre. Edhe ky target group është i përjashtuar nga ky kompensim. Mirë po, të lësh këtë grup që do të jetë modeli i dy grupeve tjera për të arritur në këtë stad, është një përjashtim që unë besoj nuk duhet bërë. Edhe ata kanë njëjtën kosto të prodhimi, blejnë inpute bujqësore në të njëjtin çmim, bile ato kanë një diskriminim ligjor që unë do ta them më poshtë, sepse në Bashkimin Evropian produktet bujqësore kanë TVSH shitje 2 deri në 12%, kurse inputet janë 19 deri në 25%. Kurse këto subjekte të bujqësore që janë subjekte të TVSH tek ne blejnë me 10% inpute, po shesin produkte me 20%. Pra duhet po të shtojmë edhe këtë frazë të projekt ligji që edhe prodhuesit bujqësor të subjektet të TVSH-s kur lëshojnë faturën,
kanë drejt marrin të kompensim në bazë faturës që lëshojnë vetë, jo të ato faturës. Edhe kjo pastaj i përfshin të gjithë grupet e prodhuesve bujqësor. Kjo skem kompensimi e paraqitur në këtë projekt ligj për ne krijon pabarazi. Ne e vlerësojmë sepse propozimi i sindikatës i kahershëm ka qenë subvencionimi për njësitë prodhimit, edhe kishim menduar këtë kur propozuan për njësitë prodhimit me normë fikse, sepse duke dhënë 10% të faturave të shitjes, ne kemi 2 fermerë. Kanë të njëjtën kosto prodhimi, kanë një diferencë daljes në treg për një javë. Dhe njëri mund të shesi prodhimin me 1.000 lek kilogrami domates për shembull, kurse tjetri një javë me vonë e shet me 500 lek. Pavarësisht se kanë paguar të njëjtën TVSH në krijimin e produktit, ato marrin kompensim njëri me i dallim të madh prej 100%-sh, që nuk është e drejtë. Pra ne kishim propozuar skem fikse, e ka Gjermania lek për kilogram, po në bazë faturës tatimore, por sasia e kilogramve herë të vëshën që ka paguar fermeri, sepse ky është sensi i gjithë propozimit qeverisë, që ka paguar në krijimin e produktit. Dhe krijon formalizimin, por i vën kushtet barabarta dhe gjithë fermerët marrin të vëshën që kanë paguar, sepse pastaj janë prapë në varësi të fatit. Kush shet me 1.000 lek merr 100 lek për kilogram, kush shet me 500 lek merr 50 lek për kilogram. Do të ishte më drejt që të bëj për njësitë prodhimit, po nëpërmjet të njëjtës faturë tatimore, por me sasinë herë normën e kompensimit. Gjermania e ka ndarë në 4, sepse është marrë shembull dhe në relacionin për shoqëron projekt ligjin, e ka ndarë në 4 grupe bujqësinë, blegtorët, prodhuesit e drithave, prodhuesit e frutë perime dhe prodhuesit e frutave, më duket. Sepse kanë pagesë të ndryshme të inputeve edhe shkon më saktë parimi për t'i kompensuar fermerit të vëshën që ka paguar. Te koha e kryerjes së këtij kompensimi një herë në 6 muaj. Po të vini re, pagesa e skemës naftës gjithmonë është bë post factum. Ne mendojmë që fermeri ka nevojë për naftën kur ai kryen punimet. Mirë, po në rast se ai nuk ka naftë kur kryen punimet dhe i merr 6 muaj pas ka kryer punimet, nuk i shërben ashtu siç duhet për ndihmuar fermerin. Edhe kjo, një herë në 6 muaj, mendoj që është shumë kohë e gjatë dhe i ve fermerët po në të njëjtët pritshmëri. Me faturën elektronike është një veprim shumë i lehtë. Gjithë fermerët që kompensojnë kanë NIPT, kanë llogari bankare të depozituar në drejtorinë rajonale të tatimeve, sepse është detyrim ligjor. Mjafton të marrësh NIPT-et e fermerëve, të klikosh sistemin tatimor, dalin gjithë faturat e shitjes mujore, herë formulën dhe i kalon lek në bank fermerit. Nuk ka nevojë as për kërkesë, as për të mbledh faturat për 6 muaj, as për t'i dërguar me post. Është në fal faturës elektronike gjithçka është shumë e thjeshtuar, do ulte shpenzimet e implementimit dhe do t'i gjeni fermerit në kohën e duhur ky kompensim. Tani, unë e lash për të fundit, por besoj që është më e rëndësishme. Skema e kompensimit që parashikon në këtë projekt ligj, natyrisht që nxit fermerit kërkoj faturë tatimore për produktin që shet, sepse do kompensimin, dhe kjo nxit formalizimin e transaksioneve në këtë fushë. Por ai ka të njëjtin interes blerë si subjekti të TVSH që blente fermerët dhe shet në tregun vendas në kushtet kur ai nuk i njihet e kreditueshme TVSH e paguar në blerje. Në relacion thuhet që shoqëron projekt ligjin. Në bazë dhënave të administratës tatimore, rezulton se në vitin 2024 janë rreth 9.875 fermerë që kanë shitur produktet e tyre te 659 blerës. Ky është një statistikë, një tregues që tregon ne kemi mbi 110.000 fermerë të pajisur me NIP, mund të jenë edhe 120, po di që janë mbi 100. Dhe transaksione kanë kryer vetëm 9.800. Mbështet dhe njëherë faktin, është pranohet dhe nga relacioni, por edhe një fakt që dihet publikisht që 80% e transaksioneve në tregun e brendshëm të produkte bujqësore janë informale. Dhe janë për një gaf në ligjin për të vëshën. Unë duhet më mirë kuptoni, sepse mendoj që ju e keni autoritetin
keni dhe detyrimin për ta rregulluar këtë gafë fiskale. Është një komision shumë i rëndësishëm. Jo më kot është përcaktuar në kushtetutë që quhet projekt ligj derisa se keni miratuar ju. Mirë, po atë që tha zoti Axhinas, në rast se ky komision do kishte një konsensus, ju mund ta amendoni këtë ligj, ne kemi propozuar si sindikat, është një ligj në mendimin e Komitetit Helsinkit dhe të Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim, duke lobuar me zotin Agron Duka, ish deputet, cilin falenderoj, në sirtar të këtij parlamenti prej 2 vjetësh ndodhet një projekt ligj, i cili ka formulën që zgjidh këtë handicap dhe zgjidh problemin e TVSH-s. Pavarësisht se fermerët do të jenë të interesuar për këtë 10% që është goxha gjeneroze si kompensim, si masë e qeverisë, një tregtar subjekti të TVSH-s që operon në tregun e brendshëm nuk ka për t'ia dhënë faturën fermerit. Do dëgjoni që do ketë shumë konflikte. Për arsye sepse unë kam marrë një shembull për ta thjeshtëzuar dhe ta bëj edhe më të kuptueshme. Në rast se një fermer për të prodhuar 1 kilogram domate, që është artikulli bazë dhe me kosto inputeve është 25 lek, TVSH për këto inpute është 5 lek, pra i ka paguar 30 lek për të prodhuar 1 kilogram domate. Vlera shtuar nga puna, toka dhe kapitali 10 lek, çmimi i shitjes 40 lek. Çmimet i dikton tregu, po ne po marrim një rast për të kuptuar fenomenin si është dhe si duhet zgjidhur. Fermeri nuk llogarit TVSH, por ka paguar 5 lek TVSH të fshehur në kosto, që tashmë ka marrë shteti. Këtë 5 lek për kilogram shteti e ka marrë nëpërmjet tregtarëve të inputeve bujqësore që i kanë shitur inputet fermerit dhe kanë paguar TVSH në arkën e shtetit. Grumulluesi blen me ato faturë. Blerje përjashtuar quhet në terminologjinë kontabile. Paguan 40 lek fermerin, nuk krediton asnjë TVSH, edhe pse çmimi ka TVSH të paguar nga fermeri. Vet kompensimi që projekt ligji që ju keni miratuar në parim dhe do e shqyrtoni nën për nën, ka pranuar që fermeri ka paguar TVSH në krijimin e produktit të tij. Grumulluesi e shet produktin me 50 lek. Po shton 20% dhe është mjaftueshme 10 lek për kilogram. Ai do të çonte faturën e shitjes me TVSH dhe fatura do të ishte 50 lek vlerë tatueshme dhe 10 lek TVSH, e cila e merr shteti. Shikonin çfarë pozicionin ndodhemi. Shteti ka marrë për këtë kilogram domate 5 lek TVSH nga tregtarët e inputeve dhe i merr dhe 10 lek direkt tregtarit që fut çon te konsumatori këtë kilogram domate. Pra 15 lek TVSH. Edhe TVSH-ja nga 20% kalon në 30%. Jemi në kushtet, nderuar deputet, që shteti ynë merr vjedh, do ta thuaj, është fjalë e rënd, konsumatorët shqiptar me 30% TVSH, nga 20 që është ligji. Mesatari i Evropës është 9%. Ne ju marrim 30%. Për gjithë produktet që kalojnë rrugë formale në Republikën e Shqipërisë, rrugë formale do të thotë që transportohen nga subjektet e tatimit me vlerën e shtuar, ne i marrim 30% TVSH. Nuk është e drejtë që të lejohet kjo, nuk është e vullnetshme, është nga pakujdesia, është nga konfundimi i kompensimit me konceptin e TVSH-s. Por realisht kjo është që për çdo litër qumësh, për çdo kilogram perime, për çdo kilogram fruta që konsumatori jon blen në rrugë formale me faturë paguan 30% TVSH. Efekti në konkurrencë dhe në final, sepse do dalim te interesi i grupit që unë përfaqësoj. Ne do duam që tregtarët merrin faturë që fermerët përfitojnë kompensimin. Mirë po, për të siguruar fitimin për 10 lekësh, grumulluesi detyruar ta shes 60 lekë kilon e domates. I njëjti tregtar që nuk është subjekti të TVSH-s, e shet me 500 lek ose 50 lek, edhe merr 10 lek për kile apo 100 lek për kile. Ky i TVSH-s duhet ta shesë 100 lek që të marrë po 100 lek për kile. Pra duhet i marrë konsumatorit 100 lek më shumë që të marrë të njëjtin fitim me operatorët e tjerë në treg. Është i diskriminuar dhe për këtë ne kemi informalitet. Për këtë ne kemi produkte importi që vinë në Shqipëri. Sepse një agropërpunuesi intereson më shumë lendën e parë ta marrë, sepse merr me çmime të lirë nga që është subvencionuar. Nuk tarifohet, nuk markohet me tarifë shtesë, jo TVSH që nuk mund të hiqet,
për produktet që vinë nga importi, por duhet markohen dhe me tarifë shtesë për të vënë fermerin tonë kushtet barabarta mbas marrëveshjes së Sevtës me fermerët e rajonit, me të cilët ai konkuron. Pra, kur të hyjnë fuqi, ky kompensim 10% ka për të pasur kontradikta të jashtëzakonshme midis tregtarëve dhe fermerëve, sepse tregtarët dhe janë të diskriminuar me ligj, nuk janë fajtor që nuk e blejnë. Në rast se norma fitimi do rritet, në rast se çmimi do rritet, flasim me tjera shifra. Do të jenë 2 deri në 300 lekë për kilogram apo për litër, më shtrejt se operatorët të tjerë në treg që paguajnë, të fitojnë 100 lekëshin e vet, se pjesën tjetër e merr shteti. Ky është një handicap që duhet ta zgjidhni. Unë besoj që ju e keni fuqinë për ta zgjidhur. Rruga e fundit që na ka ngelur ne pas kaq vitesh luftë, dhe doja të falenderoja zotin Braçe që ka mbështetur këtë kërkesë tonë prej kohësh, na ngelet shkojmë gjykatë kushtetuese, por duhet gjejmë formën për të shkuar sepse por besoj në rast kur shkojnë gjykatë kushtetuese dhe zgjidhet do ndihet keq dhe qeveria dhe ata specialistë brenda qeverisë që janë kaq kokë fort dhe nuk e marrin shqyrtim këtë, por edhe gjithë komisionet dhe deputetët që e kanë lënë kaloj kjo gafë fiskale. Një problem i qeverisë për të eliminuar këtë gafë fiskale është të vëshëra që marrin eksportuesit nderuar deputet. Sepse në momentin që ti e barazon 20/20 sipas formulës që kemi parashikuar ne, eksportuesi nesër vjen dhe të kërkon 20% të vëshërë impulsim. Kjo është e padrejtë dhe ne kemi një propozim për këtë. Propozimi është që këtë 10% që është vënë norma kompensimit për të vëshën që ka paguar fermerët, sepse eksportuesi e ka blerë e ka në kostën e blerës këtë të vëshë, kjo të vëshë është inkorporuar në çmimin e shitjes, të njëjtej të vëshë kreditueshme eksportuesve. Dhe do të ishim të ndershëm, të barabartë në ligj dhe sepse ai që eksporton krom apo bakër apo gjithçka që eksportohet e ka të vëshën zero në eksport dhe merr subvencion, merr rimbursim të vëshë për të vëshën që ka paguar në blerje. Eksportuesit e frutave perive nuk marrin. Aktualisht ka qenë një skemë abuzive me 20% që ishte për fajt ligjit gabuar dhe u njollosën dhe eksportuesit, por rimbursimi me 6 ose me 10% të vëshës në blerje është kushtetues dhe është i lishëm. Unë ju sugjeroj ta konsideroni. Një propozim tjetër, sepse dëgjova përfaqësuesin e shoqatës që foli para meje për autofaturën. Po, unë si përfaqësuesi sindikatës fermerëve jemi që të qëndrohet akoma te autofatura, sepse ka shumë fermerë që nuk e kanë mundësinë të lëshojnë faturë, të instalojnë programe fiskale dhe të lëshojnë faturë shitje. Pastaj fakti që lëshohet autofaturë ku fermeri shet te subjekti tregtar, nipti i fermerit është një nipt i regjistruar vetëm në drejtorinë rajonale të tatimeve. Nuk ka detyrime për të paguar sigurime shoqërore dhe nuk ka detyrime tjera dhe është një status diskriminim pozitiv që në statin që është fermeri jonë e meriton. Ndoshta mas disa vitesh mund të kalonim në atë stat që çdo fermer të lëshonte faturë tatimore. Edhe sugjerimi tjetër që kisha në emër të sindikatës është dhe ka lidhje me këto dy hallka të zinxhirit që përmenda pak më parë, por që ka lidhje me kooperimin. Kooperimi nuk bëhet as me urdhër, as me lutje, as bëhet me incentiva. Unë mendoj që ky kompensim 10% është një instrument i favorshëm për të ndihmuar kooperimin. Kur ishte 20% në 2014 deri në 2018 dhe pastaj 6% deri në 2021, drejtoria në udhëzimin e Ministrisë Financave ishte një pikë kur Drejtoria Rajonale të Tatimeve kërkonte një akt marrëveshje midis fermerit dhe subjektit tregtar, që të njëjë e kreditueshme subjektit kjo të vëshë. Mirë, po kjo akt marrëveshje midis fermerit dhe subjektit tregtar krijon një databazë shumë të rëndësishme. Sot asnjë eksportues nuk guxon të lidhë një kontratë me klientët në rajon atje ku eksportojmë ne apo në Evropë, sepse nuk di sa kapacitet ka për ta furnizuar. Gjithçka është në amulli totale, i lihet fatit. Një klient porosit do një tral me domate, tregtari jonë merr fermeret këtë ti dhe mbush tralin dhe ja çon. Në momentin që do kishe një kontratë, ky subvencion të lidhej me një kontratë
jo detyrueshme, sepse s'mund ta detyrojmë të jetë, po një vit mund të jetë e detyrueshme, pastaj zgjedhni një grumullues më të mirë. Ky subvencion kalote të kishte një kusht anësor këtë kontratën, kjo do ishin kushte fantastike për një kooperim, sepse një grumbullues që kishte 5 infermerë të kontraktuar, disa sa prerime kanë mbjellur, disa është kapaciteti prodhues dhe do lidhte një kontratë me klientin e tij jashtë për një sasi të caktuar dhe do kontraktote edhe çmimin para kohe. Është një shembull në Myzeqe, është një fermë, një shoqëri që tregton një trangull kornishon quhet, është për konservim. Ai bën kontrata para me fermerët, po ka një avantazh që tregu ka tregun pafund, në sa më shumë prodhohet aq më mirë është, edhe lidh me kontrata me çmim të paravendosur. E kanë të shitur fermerët. Është një lloj kulture që ka punë krau shumë, por për shumë fermerë të vegjël është një zgjidhje. Në rast se ne do ta vinim këtë 10% subvencion, një kusht që kishte kontratë me një agropërpunues, me një tregtar ku shet fermeri, do krijonim mundësinë e kooperimit dhe do të krijonim një database shumë të rëndësishme, sepse këto grumulluesit përveç që blejnë produktin fermerët, ofrojnë edhe shumë shërbime tjera për interes përbashkët. Diktojnë edhe inputet cilësore, bëjnë edhe analiza, kontrollojnë, sepse mbrojnë veten, po mbrojnë dhe fermerën, në fund mbrojnë dhe konsumatorin tonë dhe shoqërinë shqiptare. Kaq kisha, ju faleminderit që më dëgjuat. Faleminderit shumë për gjitha shënimet që dhat për neve dhe për ta pasur në vëmendje në takimet e ardhshme, po jo vetëm të ardhshmet, dhe në ato që morëm përsipër që të bëjmë që nga janari e tuti. Unë do t'ju lutesha shumë që këto shënime na i depozitoni dhe këtu në kryesi dhe do kërkojmë dhe ligjet e tjera që janë depozituar për t'i parë me kujdes. Nuk e keni të mundur ta mendoni këtë? Ne natyrisht, ne po bëjmë diskutime se mbas jush do kemi Ministrinë e Financave. Po sa ajo mas e muaj është post factum edhe. Jo, po ju nuk kishit vetëm komente për tani, kishit komente edhe për më gjërë. Për të gjitha, jo për tani patjetër, ne për këtë. Po. Faleminderit shumë. Unë tani edhe juve do t'ju them të njëjtën gjë. Nëse keni nevojë të dëgjoni të tjerë kolegë që kanë ardhur, jeni i mirëpritur, nëse doni të largoheni, padyshim faleminderit dhe mund të largoheni. Dhe tani së fundmi kemi shoqatën në Area, që ka ardhur me 2 përfaqësues, zotin Dritan Caka, kryetari i Ares, dhe zotin Renaldo Pipiria, drejtor ekzekutiv i Areas. Që kështu fjala është për ju. Faleminderit shumë. Unë jam Renaldo Pipiria. Nuk e di në keni sjellë shënimet apo jo? Nuk kemi arritur të sjellë shënime, megjithatë e kemi të njëjtat komunikime realisht që kemi dhënë dhe për Ministrinë e Financave. Do i depozitojmë edhe për ju. E para faleminderit që na dhat mundësinë që të dëgjohemi, duke pasur parasysh rëndësinë e sektorit, rreth 7-8% të GDP-s bashkë me ndërtimin dhe me turizmin, duke qenë pol orientues në mes të dyve, shkojmë 1/3 e ekonomisë shqiptare, mbi 500 sipërmarrje, të cilat janë të përfshirë drejt për drejt në ndërmjetësim pasurinë e paluajshme. Një nga arsyet pse kërkuam që të kishim pjesën tonë, po themi, të dëgjimit për shkak se besojmë që jemi akoma në kohë për të ndërhyrë në një pjesë të paketës fiskale, e cila lidhet ngushtësisht me pjesën e strehimit. Dhe këtu po flasim ngushtësisht në lidhje me projektligjin për rivlerësimin. Atë që ne besojmë, dhe fatikisht kemi 3 vite që përpiqemi ta komunikojmë me gjithë institucionet shtetërore, po edhe me opinionin e gjerë, është që skema e tatimit mbi fitimin kapital që kemi aktualisht ka shkaktuar përveç se ngërçe në tregun e pasurive paluajshme, por ka shkaktuar në të njëjtën kohë dhe deformime, efekte të cilat shkojnë drejt për drejt në informalitet. Kur themi ngërçe, në gjitha statistikat tona të paktën të 5 viteve të fundit, ne vëmë re që sa herë që ka pasur një tatim të korrigjuar, ose po themi një operacion gjerë tregtar me tatim fitimi kapital të korrigjuar në 3%, siç ishte era e fundit, kemi vënë re jo vetëm që tregu ka qenë duke përfunuar pothuajse 60% më mirë, por në të njëjtën kohë janë arktuar mesatarisht 44 milionë euro në arkën e shtetit, po themi për periudhën e 2020-2022-shit. Dhe në momentin e parë që ka mbaruar fushat e rivlerësimit ose dhënia mundësisë për të pasur një tatim fitimi kapital korrigjuar, tregu ka filluar të ketë deformimet e veta dhe ka filluar të ketë ngërçe. Edhe nëse i referohemi sot statistikave të cilat vijnë nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, duket që në pamje të parë duket sikur tregu është duke performuar, por në të vërtetë, nëse
analizojmë në thellësi, shikojmë që 98% e fitimit kapital, e tatimit mbi fitim kapital gjeneruar aktualisht vijnë nga tatim paguesit e mëdhenj, që në vetvete janë kontrata porosie me ndërtuesit të lidhura diku në kohë, por që zbardhen aktualisht. Dhe kur flasim për rishitjen dhe kur flasim për produktin ekonomik dhe për strehimin e shtresës mesme, ka vetëm 2%, çka do thotë automatikisht tregu i rishitjes ka qenë i bllokuar. Dhe e themi këtë gjë jo për shkakun e interesit ton, por duke pasur parasysh që gjithë Evropa, por e gjithë Amerika në të njëjtën kohë është duke pasur sfida të mëdha me atë që ne quajmë strehim të përballueshëm. Dhe këtu mendoj që është momenti i dur për të ndryrë fillimisht me projektligjin e rivlerësimit, por me një qëndrim afatgjatë që ne besojmë që nuk duhet të jetë 15% siç është aktualisht, sepse nuk e gjen asgjë kundi në Evropën e zhvilluar. Nëse do flasim për projektligjin e rivlerësimit, ne kemi bërë tre komente. Pika e parë, kemi sugjeruar që afati të jetë shumë i gjatë. Pra, nga statistikat dim që nga 2011 deri në ditën e sotme, prafërsisht 250.000 pasuri palueshme kanë arritur të rivlerësohen. Ndërkohë që fondi pasurive palueshme në Shqipëri duhet të jetë diku te 4.5 milion prona, 3.5 milion të certifikuara, pjesa tjetër në proces legalizimi. Nëse marrim parasysh sikur të marrim parasysh që të gjitha këto rivlerësime ka qenë apartamente, ka qenë banesa, vetë censusi i fundit tregon që duhet ketë parafërsisht diku te 450 deri në 500.000 banesa të cilat duhet të futen në proces rivlerësimi, sikur këto mos janë rivlerësuar asnjëherë në të shkuara. Dhe atë që ne vrejmë është që kapacitetet që proceson ASHK-ja janë mesatarisht 30 deri në 33.000 aplikime. Kështu që nëse marrim parasysh të abstragojmë që nuk do të ketë prona komerciale, do të jenë vetëm banesa, këto 500.000 prona, këto 500.000 banesa, nga të cilat pjesa dërmuese janë ndërtime para 10 viteve, pra që kanë dhe një justifikim që ka një vlerë të shtuar në treg, duan të deklarojnë 100%, duan shkojnë me vlerën reale e tregut jo me çmimin të referencës, nuk do kenë kohë mjaftueshëm për procesuar. Propozimi i Ministrisë Financave vetëm 12 muaj është shumë i shkurtër dhe nuk do të arrijë që të sjellë efektet e dura në Shto do të pasur parasysh në të njëjtën kohë edhe që një pjesë e pronarëve aktual janë emigrantë, është diaspora, që dikur do dojë të tregtoj pasurinë e vet ose ta çojë në vlerën reale të tregut, sa kohë do të kemë për ta përfititur këtë gjë. E dyta që ne kemi merak dhe mendojmë që duhet korrigjuar në projektligjin për rivlerësime dhe më pas në afatgjat, është tatimi i cili i ngarkohet banesave. Çuditërisht, në këtë projektligj i kemi entitetet komerciale me individin të barabartë. Ndërkohë që momenti i pagesës dhe mundësia për ta quajtur shpenzim të zbrisëm nuk e kemi të barabartë. Pra individi ngarkohet me 5%, edhe entiteti komercial ngarkohet me 5%. Entiteti komercial e përfshin në pasqyrat financiare në fund në 31 mars të 2026 dhe këtë 5% që ka paguar ka mundësi të fusi si shpenzim të zbrisëm në tatimin e fitimit. Pra ose fitimi që është para taksave dhe pas taksave. Kështu që ndërkohë që flasim për individin, e trajtojmë po njësoj si një korporat, po njësoj si entitet tregtar dhe themi jo, do ta paguash tani dhe ti nuk ke mundësi tek diva që ti ta kesh të zbritën si shpenzim. Në të njëjtën kohë, ne dim që sa më e ulët jetë bara tatimore, aq më e gjerë është baza që paguajnë tatim paguesit dhe aq më ekonomike do dalë alternativa e strehimit në treg. Ktu po flasim, pra nëse entiteti tregtar i ka mundësitë, kapacitetet, edhe njohurin ligjore dhe kapacitet për të kryer rivlerësimin e aseteve të veta, për individët do të mendohen 2-3 herë, a do ta rivlerësojnë pronën apo nuk do ta rivlerësojnë pronën, a do ta çojnë me vlerë tregu apo jo, a do ta shesin apo do ta mbajnë të bllokuar. Dhe mbajtja e bllokuar e pronave, sidomos tek rishitja, ndikon drejt për drejt shtresën e mesme e cila mezi po pret të ketë një strehim të përballueshëm, mezi po pret të aksesojë një alternativë ekonomike. Kështu që ne besojmë që ky 5% sidomos për banesat do duhet të jetë 3% dhe më pas le të vazhdoj për entitetet komerciale siç ka qenë në fushatën e fundit në 2020-2022. Në të njëjtën kohë ne ndjehemi realisht jemi të befasuar dhe të padëgjuar nga Ministria e Financave kur marrim në dorëzim draftin final që ka mbritur në kuvend. Në draftin paraprak ka qenë e përfshirë pjesa e pasurive palueshme të cilat ishin proces legalizim, pra që kishin marrë një vendim për tu legalizuar dhe kjo do të lejonte të gjithë ata që kishin marrë leje legalizimi të mund të shkonin legalizim, të mund të regjistronin pronën e tyre dhe me njëherë të bënin rivlerësimin, duke çuar në vlerën reale të pronës dhe duke e nxjerr në treg. Dhe
ka të paktën 1.2 milion prona të cilët janë në këtë proces. Ndërkohë që në draftin që vjen final, e kemi të hequr si neni 3 është hequr. Përpos që ne propozojmë shumë që duhet të jenë prona të cilat kanë marrë tashmë një vendim legalizimi dhe duhet të jepet mjaftueshëm kohë që të futen në proces rivlerësimi, por në kohën e Ministrisë Financave kur kemi qenë duke konsultuar, kemi propozuar që jo vetëm këto prona, por edhe kontratet e porosisë, të cilat tashmë janë të regjistruar, pra ka një gjurëm kadastrale në regjistrin e ASHK-s, kanë leje të regjistruar, edhe këto të përfshihen në proces të rivlerësimit. Pse? Sepse kjo do të nxjerrë shumë prona në treg, do të sjellë një dinamik, një qartësi mbi dinamikën e tregut, se sa prona janë në proces, po themi, të ndërtimit, sa kontrata porosie ka dhe vlerat që këto kanë. Ndërkohë që në afatgjat, ne mendojmë dhe kjo ndosha pasi të kryet korrigjimi i ligjit të rivlerësimit me këto propozime, mendojmë që në janar të 2026 jemi gati të ndihmojmë për të ngritur qoftë edhe një grup punë ashtu siç ndodh në Parlamentin Evropian, ashtu siç po ndodh aktualisht në Komisionin Evropian, që ka task force ndëreuropiane për sa i përket pjesës së strehimit, jemi gati të ndihmojmë në ngritjen e një grupi punës për të parë të gjithë legjislacionin që ka lidhje me strehimin dhe me mënyrën se si trajtohen transaksionet pasuritë e paluajshme. Pse? Sepse nga studimet tona ne dimë që 10 nga 27 shtetet të Bashkimit Evropian, këtu si Italia, Greqia, Portugalia, Polonia, Franca, Lituania, Luksemburgu, Irlanda, Islanda dhe Malta aplikojnë përjashtime nga taksa dhe lehtësi fiskale kur transaksionet përfshin blerës për herë parë. Ne sugjerojmë shumë që duhet të ketë një favorizim për blerjen për herë parë. E dyta, ne besojmë që kur vendbanimi, kur prona është mbajtur të paktën 2 deri në 3 vite, ose të paktën është banuar 50% të kohës, në një moment kur del në treg, duhet të jetë përjashtuar nga tatimi mbi fitim kapital. Kjo dekurajon spekulimin dhe inkurajon pronësinë afatgjate. Ne sot si spekulantin, si atë familjen e shtresës mesme, si atë e cili jeton të rjetën aty, e trajtojmë njësoj me 15%. Çfarë ndodh në Bashkimin Evropian? 26 nga 27 vendet e BE-s, 2/3 e vendeve të OECD-s, SBA-ja, Kanadaja dhe të paktën 20 nga 43 vendet e marrën në studim nga ne dhe keni listën bashkangjit dokumentit, e përjashtojnë tregtimin e pasurisë paluajshme nga tatimi mbi fitim kapital, kur ajo është banesë parësore dhe kur provohet që është mbajtur të paktën 2 deri në 3 vite. Ndërkohë që ka ndërhyrje të tjera të cilët mund të hedhin propozim, edhe në këtë alternativë që ne kemi sot me 5% siç e propozon ligji, projekt ligji, prapë Shqipëria është shumë brapa në krahasim me vendet e tjera. Kemi Hollandën, Rumaninë dhe Gjeorgjinë, të cilat kanë skema të përhershme përjashtimi dhe lehtësi fiskale për sa i përket sidomos banesave dhe sidomos strehimit. Kështu që kurdo që të jeni të gatshëm, ne jemi gati që t'ju asistojmë në 2026 për këto ndërhyrje afatgjat, por theksojmë shumë që në këtë moment jemi akoma në kohë për të ndërhyrë te rivlerësimi për ta bërë transparent, të barabartë për gjithë, edhe për ata të cilët e kanë pronën të legalizuar, po them proces legalizimi apo kontrata porosie, dhe me efektivitetin që do duhet të ketë një nizëm. Një vit do të ishte shumë pak.